Transporti falas është thjesht një premtim elektoral dhe nuk është zgjidhje për trafikun. Nuk është zgjidhje as për xhepat e qytetarëve, nuk është se elekson qytetarët nga ndonjë barre rënd fiskale apo çfarë themi financiare. Trafiku zgjidhet e para njerë janë 40.000 metre që vinë në ditë në Tiranë nga periferit, nga rrethet e tjera. Për këtë ne do të ndërtojmë 5 parkime të mëdha bire në toksore në hyrje të Tiranës dhe prej aty vendi qytetarët do të kenë mundësi të lëvizin me autobus ekspres. Pra nuk do lejohet të hyjnë në Tiranë? Nuk do lejohet të hyjnë në Tiranë? Apo? Jo, do të jepet mundësia që të parkojnë në këto parkime, ashtu si shbë dhe në qytetet tjera të perëndimit, dhe do të jepet mundësia të lëvizin me një autobus ekspres për të ardhur shpejt në Tiranë. Pa, jo me autobusin urban. Kushdo që të lëvizë me autobusin urban është i lirë, ta zgjemi, por ama do të krijojë një akses i tillë, siç ka ndodhur në metropolet e Evropës. Shumë po ndodh në metropolet e Evropës. Po si do të bindim ta qytetarë, zoti Beko, që të lënë makinat aty? Ky është problemi. Unë jam me modelin e Londrës, që të vihet taks, po, që sot do të hyrë Tiranë, duhet të paguash taks. Një taks më shtrenjtë për gjithë zonën, pra sa më afër qendrës, aq më shumë paguan. Po pikërisht do të bëhet diferencuar, do të ndahet në zona. Rezidentët do të kenë të tjera, rezidentët do të kenë të tjera le të themi favore, po. Të ardhurit do ta kenë më të vështirë të futen në qendër, sepse natyrisht ata do të taksojnë nëse do të preferojnë qendrën. Okej, shumë mirë. Dërsa rezidentët do pajisen me kartën e rezidentit dhe ata do të kenë parkimet e tyre në çdo lagje, bide në toksore, dhe makinat e tyre do t'i parkojnë aty, do t'i heqin nga trotuare, do t'i heqin nga rrugët, dhe trafiku nuk zgjidhet aty ku bëhet piku i trafikut. Trafiku zgjidhet në origjinë. Kështu kanë zgjidhet në origjinë, zgjidhet aty ku fillon trafiku. Nga njëra anë, nga anë tjetër është dhe problemi i rishikimit e si të qarkullimit me bicikleta ashtu dhe të rrugve. Rrugët janë shpesh, janë të ngushta, janë ndërtuar ndërtime me dhe pa leje, por në vëndet të saktuara të cilat e pengojnë trafiku, e vështisojnë trafiku. Nështu që ne do bëjmë e ndërryri hardë, po ama që pronësimi për këdo do t'jeni që pronësimi me vlerën e tregut. Nuk do t'jeni që pronësimi si që më bashkja sot, me vlerën e tregut të 10 viteve më parë. Ne nuk duam të dëmtojmë qytetarët, ne duam që Tirana të jetë një qytet i relaksuar për gjithë qytetarët. Dhe ajo që është objektivi jonë kryesor është çlirimi i tregut në Tiranë. Tregu i ndërtimit është industria kryesore që ka pjesën më të madhe të punës.